Lista Srpska është produkt i ekipit të ish kryeministit, ish presidentit atje dhe ekipeve tjera që kanë prodhuar, i kanë dhënë fuqin fakt këti segmenti dorës gjatër të Vučićit në Kosovë. Unë kam qenë në cilësinë e zyrtarit për politikat larta në zyrën e kryeministit, kur që krijuar në Brezovic një parti politike që shprehte gatishmërit plot për të njohur sistemin politik Kosovës, madje për pjesëmarrje në sistemin politik, në zgjedhje, njëri prej tyre njëhte edhe Republikën e Kosovës e tjerë, dhe përgjithsisht ajo strukturë që ka qenë e predisponuar të sistemohet brenda sistemit tonë, të inkorporohet si duhet politikisht, është larguar përmes listës Srpska. Dhe natyrisht lista Srpska prodhon Goran Rakiqa, nuk prodhon diçka tjetër. Po. Kjo është ajo që ne kemi trashëguar dhe tash duhet përpunuar në detaje. Por natyrisht me elementet e shtetit së drejtës. Dhe shteti i drejtës vepron kështu siç ka vepruar sot. Ndjek kriminalet, ata që si zen shpall persona në kërkim, dhe natyrisht ata do të kapen nesër, pas nesër e tjerë e tjerë. Kjo më merr mendja që është shumë e qartë, po funksionon do të thotë sistemi i ndjekjes, dhe unë besoj që kjo që ndodhi sot në Mitrovice dëshmoj edhe një herë se është bërë një hap serioz drejt futjes nën kontroll edhe të çarçeve të inkriminuara jo vetëm në veriun e Kosovës, por ato të lidhura drejt për drejt me qendrat e politikës në Prishtinë. Okej, Ermal? Un takimi